Rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u ne falandırayım. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem salavate dhe selam i dërgajim. Zoti ju shpëlef dhe ju dhash të mira në këtë ditë të nxehtë të verës, ju dhash shëndet dhe ju dhash bereqet. Prononcimi i radhës ka të bënë me një dukuri të re. Tani jemi në pragun e pushimeve verore dhe njerëzit janë ndiruar nga angazhimet e shkollës, sidomos një pjesë do thot e madhe e fëmijëve adoleshent, të cilët me kohën e lirë dhe me hapjen e hapësirave të reja në botën e rrjeteve sociale, ata e shfrytëzojnë për të hapë profile në emër të fesë islame. Normalisht me niyet mirë, me niyet që të shfrytëzojnë profilet islame për të përhapur fjalën e Allahut xhallahu. Sidomos duke pasur shembull disa profile të suksesshme që mbahen nga disa njerëz besimtar, musliman të devotshëm, të cilët mundohen të shërbejnë islamin në përmes profileve të tyre, si kurse është aje musliman konfirmo, ose islami fe e vërtet, ose namazi, e kështë më radhë, dhe disa profile të mëdhaja dhe të sukseshme në, dhe të cilët shërbejnë si udhërëfyjes për besimtarët e ri, tinejgjer, kudo që gjindin ata. Dhe tani këta të ri duke po suksesin e tyre mundohen të imitojnë ata, mirë po, duke mos i respektu hapat dhe regullat që i kanë bërë këta. Vabëj me dije se profila e musliman konfirmo, islami feja e vërtet, profili namazi, dhe dhe konsultohen me hoxhallar. Dhe vazhdimisht gabimet që ndodhin gjatë punës, a nuk ka mundësi mas me gabu, korrigjohen me këshilla dhe propozimet të hoxhallarve. Dhe kështu që dhe të hapja e profileve të shumëta në lidhje me islamin dhe për islamin, dhe e para bëhet monotone dhe bajate tek për cilësit e faqeve islame në Facebook apo në rrjetet sociale, dhe e dyta mund të bëhen gabime apo mund të bëhet do thot gabim në mënyrën e promovimit të vlerave të islamit, të mirët me spekulime, me fakte të paargumentuara, me muhabete do të nuk qëndrojnë edhe duke dashur me boher bën shër. Andaj prindërit duhet të jenë të kujdesshëm domthon ndaj fëmijëve të tyre, jo vetëm aspektin se çka shikojnë dhe me çka mirën, po edhe në mënyrën edhe për aspektin se me çfarë mënyrë ata mundohen ose tentojnë të paraqesin islamin kur nuk kanë të aftë në gjë të tillë, se domethënë siç ka thonë Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhuma, që në kohën e tij kem min muridin al-khayr lan yusibahu, sa e sa dashamir të mirës nuk do të arrin qëllimin, domethënë tipse e don me bënë të mirë, domethënë që detyrimisht kemi arritë ajo e mira, sidomos nëse nuk i dituri, nëse nuk i përvojë dhe nëse nuk konsultohesh me ata që kanë dituri dhe përvojë. Dhe për këtë shkak do thot këto profile dhe këto faqe dhe dritare që janë në rrjetet sociale është një këshillë e përgjithshme të gjithë ata që janë dhe ata që kanë hap, domethënë të kenë një staf i cili e para do të e din fen ose konsultohet me ata që din fen, e dyta ka përvojë në këtë botë, e treta e din domethënë që cili është target grupi që ai i dedikohet me postimet e veta, e treta që postimet e vazhdueshme të jenë me qëllim të ndërtimit të mendjes së tij, zemrës së tij, emocioneve të tija, do thot shëndetit të tij psikik, fizik, imanor, po edhe shëndetit domethënë shoqëror, dhe që synojmë domethënë të ndërtojmë një individ musliman të devotshëm, të shkolluar, të zellshëm, edhe domethënë të edukuar dhe të moralshëm, që është synimi i pedagogjisë islame, besimtar të devotshëm, nxënës të suksesshëm, punëtor të zellshëm dhe besimtar të devotshëm, besimtar të sjellshëm dhe moralshëm. Pra kjo nëse është qëllimi i postimeve tona, atë do të jemi të dobishëm, edhe do të jemi konform asaj porosie të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, khairukum anfaukum linnas, më i miri për ju është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Pra të punojmë të jemi të dobishëm, jo vetëm të përsëritemi dhe të bëjmë shkum edhe të bëjmë kallëllok që ndoshta nuk ka vlerën e vërtetë. Zoti ju shpëlbof. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.